بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Sot inshallah do të fillojmë me komentimin e surës në radhë që është surja El Beled. Allah subhanahu wa taala pas bismillahirrahmanirrahim thot: La uqsimu bi hadha El Beled. Betohem në këtë vend. Apo në këtë vend banim. Kjo pjesë e zala që ortu në fillim të jetit arabisht përdoret për hapjen e folurit. Kur dikush don me fol me tregu diçka, atër përdoret kjo pjesë za la. Edhe qëllimi i saj është me konfirmu. Pra për ata vëllezërit që janë pak të avancuar gjuhën arabe, mundën me përzihen me mendu që kjo është la e mohores, pra që e mohon. Mirë po nuk është kështu. Do të thonë la që përdor këto është për me pohu edhe më shumë betimin, për me konfirmu edhe me pohu edhe më shumë betimin. Pra Allah subhanahu wa taala me këtë pjesë za la këto don me të rregull vërejtjen. Po vjen re që unë gjithsesi betohem në këtë vend. Allah subhanahu wa taala po e konfirmon apo po e pohon betimin në këtë vend. Edhe betimi po arabisht quhet qasam. Qëllimi kur dikush betohet diçka ose kur dikush betohet në diçka apo në dikon, atëherë qëllimi i tij është me madhrua atë gjë për cilën po betohet në mënyrë të veçantë. Po çdo kush i cili betohet në diçka atëherë apo në dikon, atëherë ai është i madhruar për atë person, për atë që betohet. Edhe pse ka mundësi që në vetveten e tina ai mos më koni madhruar. Për shembull, në gjahiljet, në periudhën e ignorancës para islame, njerës një betun latin e dhuzan. Pa ta kanë qenë idhuj që ata i kanë madhru dhe i kanë respektu të imase. Mirë po të në vetveten e tyre, në realitet, ato s'kanë qenë të madhruara. Pa nuk kanë qenë gjëra që e meritojnë madhrimin. Pa në gjuhën arabe, betimi ka tri shprehje. Ose quhet halef, ose quhet qasem, ose quhet jemin. Gjitha kanë kuptimin e njëjtë. Edhe që është thamë betimi sjellet kur dikush në tërë me konfirmu diçka duke përmend dikon apo diçka cilin ai e madhëron apo respekton shumë, pra në mënyrë të veçantë. Edhe shkronjat apo pjesës atë betimit në gjuhën arabe janë tri. Nështë e keni dëgju edhe të popli unë kur betohen, pra është wow, që është thohet wallahi, është beja, billahi, edhe është teja, tallahi. Pra këta që janë mosh ma të shtyme mundi me dëgju kër betohen, thonjë vallahi, billahi dhe tallahi, përmeni këto tri format e betimit. Për ishtë vetëm si dobi për ata që dojnë me përfitu ma shumë nga gjuha arabe. Pra qëllimi në vendin cilin ku betohet Allah subhanahu taala është Mekë. Pra Allah subhanahu taala betohet në Mekën pra arsye se Mekë është vend i cili do të respektohet, pra kompozit lartë e Allah subhanahu taala. Është vend i madhruar, i respektuar dhe kompozit lartë e Allah subhanahu taala. Pra nuk ka vend shëndrinë i cili është më e madhe te Allah subhanahu taala se sa Mekë. Po ashtu nuk ka vend më dashur te Allah subhanahu taala se sa qyteti i Mekës. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala e ka dërguar të dërguarin e fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është zotëria edhe i pari i gjithë pejgamberëve. E ka dërguar në vendin tim të dashur, që është Mekka. Prandaj meriton ky vend që Allah subhanahu wa taala mu betonë atë. Po i cili është vend i sigurt, që Allah subhanahu wa taala ka bërë vend të sigurt, ku nuk lejohet me luftu, nuk lejohet me derë gjoku kështu më radh. Mirë po neve nuk na lejohet mu betu në Mekkë. Asë nuk në lehot më betu në qabën. Nga se këtu e në kryesat në Allah subhanahu wa taala. Edhe neve nuk në lejohet, edhe s'kemi drejt më betu në kryesat e Allah subhanahu wa taala. Pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men halefe bi ghajri Allah, faqad kafara au ashrak. Ai cili betohet në dik, apo në diçka tjetër veç Allahut, ai ka bo kufër, apo ka bo shirk. Ka bo kufër, apo ka bo shirk. Mirë po Allah subhanahu teala i lejon mu betu në çka dëshiron ai. Po çka do që dëshiron Allah subhanahu teala për krijesave tina, Allah betohet edhe zakonisht ose gjithmonë kur Allah subhanahu teala betohet në diçka, atër kjo tregon se ajo gjë ka pozitë lartë Allah subhanahu teala. Pra Allah e don shumë atë gjën cilën po betohet apo ka pozitë lartë Allah apo është një gjë më madhore.
në pëj cilës kanë dubit madhe njerëzit. Qysh është rasti kur Allah subhanahu wa taala betohet në kohën edhe gjëra tjera. Pastaj Allah vazhdon thotë wa anta hillun bi hadha al-balad. Po ato betohen në këtë vend duke qenë ti hillun në këtë vend. Dietarët këtë ajete kanë komentuar në dy mënyra. Pra çka është qëllimi që Allah po betohet me këtë duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hillun ta. Po qëllimi është duke qenë ti vendosur në këtë vend. Po duke qenë ti si i dërguar i fundit e Allah subhanahu wa taala i vendosur në këtë vend. Pa Allah subhanahu wa taala po tregon se vetë ndodhja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Mekë ja shton asaj edhe më shumë nderin, ja shton asaj edhe më shumë atë fisnikrinë dhe ndershmërinë. Pra vetë fakti që pejgamberi sa është brenda në të, do thotë ai pozita e Mekës ngritet edhe më shumë te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj po betohet Allahu në Mekën duke përmendur se po pobeton në këtë vend pa Mekë duke qenë te vendosur në atë vend. Kurse disa dietarë kanë thonë se qëllimi i saj është që ty t'u ka bëj lejuar këtë vend. Pra Allahu subhanahu wa taala po betohet Mekë në momentet apo në gjendjen kur ajo ju ka bëj halal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është qëllimi që ju ka bëj halal për ju ka leju? Që është më lart? Në Mekë është vend i sigurt, Allah ka ndaluar të mundi rrugë. Mirë po në vitin e shlirimit, po që shuhet arabisht Amul Fetih, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shliru Mekën, Allah ja ka bëj halal. Po në ato momente derisa ka shliru Mekën, e ka pas leju me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më hyrë aty me forcë. Kjo ka qenë e leju me vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për askën para ti edhe për askën pas tina. Pra, qëllimi i kësaj në është që Allah subhanahu taala po betohet Mekën duke qenë që ajo ka bëhë halal, ju ka leju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për to, hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi, çka thotë pasi që e ka shliru Mekën, thot wa qad adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil-ams. Sot thot ju ka kthy shenjtëria Mekës ashtu siç e ka pas djem. Pra vetëm një ditë ka pas halal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që me hyn Mekë dhe me shliru ato. Pas sa ana prapa ajo, do të është bërë vendi ndaluar. Po vendi shenjt. Po Allah subhanahu wa taala që nëse interpretojna ajetet në këtë me këtë ndërëtim apo komentim që ja kanë dhënë dietarët, atëri bjen që Allah subhanahu wa taala po betohet Mekë duke kurzuar momentin apo ditën kohën kur ka qenë e lejuar për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në vitin apo në ditën e shlirimit. Nga se atë ditë, pra që është tam Mekës ju ka shtuar më shumë deri. Ju ka shtuar më shumë madhëria po ditën kur e ka shliru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se ajo është pastruar prej idhujve të cilët janë adhuruar te Allah subhanahu wa taala. Edhe atë ditë janë poshtë mushrikët, janë poshtë paganët. Edhe Allah subhanahu wa taala ka mësuar pejgamberin që do thotë këtë vendin e Mekës edhe ato vendbanimet që kanë qenë për asaj me shliru me forcë. Prandaj pasi që kanë qenë vendet kufrit, Mekë u bë vendi imanit. Pasi që kanë qenë vendi shirkut, u bë vendi tauhidit. Po pasi që kanë qenë vendi arrogancës edhe ignorancës, u bë vendi islamit. Prandaj gjendja ose pozita më e lartë, më e ndershme e Mekës ka qenë kur ajo shliru pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur është pastruar prej shirkut, kur pastruar prej gjërave që janë adhuruar te Allah subhanahu wa taala. Pastaj Allah vazhdon thotë: "Wa walidi wa ma walad." Dhe betohem në atë që lindur dhe në atë që është i lindur. Pa Allah subhanahu wa taala po betohet në prindin ose atë që lind edhe çdo gjë që lindet prej tij. Çka është qëllimi kur Allah po përmend edhe po betohet në atë që lind edhe ai do ndaj që lind edhe ai që është i lindur. E sot dietarë kanë thënë se qëllimi është me Ademin alayhis salam, po ai është baba i gjithëve. Fejtina kanë rrjedh pasajgjës pasars njerëzime, po të kërsa ta që janë lindur, ose aj që është i lindur, të shumë përmën këta jetë, janë pasars të Ademit, po këjt njerëzit. Edhe se pas këti kuptimi, po pjesë e zama që përdorë këto, përdorët për ata që kanë intelekt. Po prapë këthejmë gjuhës arabe, pjesë e zama në gjuhën arabe përdorët për gjëra që nuk kanë intelekt, ose pjesë e zama përdorët për gjëra që kanë intelekt. Kërse në këto ajet të shpërdor ma, për gjëra që nuk kanë intelekt. Mirë po, si pas ti interpretimit ajetit e bje që, edhe pëso përdor kjo pjesë e zë,
prapë ka kuptimin për çdo gjë që është me intelekt, por në këtë rast për njeriu. Allah po betohet në Ademin, edhe po betohet në pasardhësit e tina. Kurse interpretimi i dytë është se ajo pjesa që mban betet në origjinën e saj dhe kuptimi është se Allah subhanahu taala po betohet në çdo gjë që lind edhe çdo gjë që është e lindur. Edhe këto përfshihen gjitha krijesat, pra kafsht, përveç njeriu, përfshihen edhe kafsht shtazë të tjera. Nga se krejt këto, po ai që lind edhe ai që është i lindur janë prej ajeteve të Allah subhanahu taala, janë prej provave, prej dëshmive të Allah subhanahu taala. Po se si na e shohim kur lind ai që është i posalindur, po pasi që ka qenë një pik uji, po dhe një krijes e cila është e kriju në forën matë përsosë, Allah subhanahu taala ka kriju në forën matë mirë, po sidomos të një riu i cili esë drejt, po nuk esë katërkom si kërkasht, po shëh, dëgjon e kështu më radhë. Kjo vërtet tregon është një dëshmi për forcën e Allahut subhanahu taala. Pra për një njëriu ose një krijes e cila ka qenë një pik uji, po dhe një krijes e cila është, do thotë, në forën matë mirë, matë përsosë. Anaj Allah subhanahu taala thot, surën Yasin ayat 77, awalam yara al insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Tadan nuk po shan njeriu që ne apo nuk po mendon njeriu që ne kemi krijuar ato pini pikë të ujit. Sot e pasaj ai pasojna është ai debatuesi apo armiku më i qartë, më i hapur në Allah të argumenteve të Allah subhanahu taala. Po ashtu edhe nëse kthehemi te krijesa të tjera, qysh janë për shembull insektet e kështu me radhë, cilat do thotë janë spari për të lindin, janë dopta, pasaj shkojnë duke forcuar kështu me radhë, do duke u zhvilluar deri në atë kufi ku i lejon Allahu subhanahu teala. Kjo tregon vërtet për forcën edhe pasojmërinë e Allahut subhanahu teala. Janë shenja, janë prova që tregojnë për Allahun subhanahu teala si krijues. Prandaj më saktë pikë këtyre dy interpretime është kjo e dytë. Do të thotë që ti përfshin çdo kënd i cili lind, edhe çdo kënd që lind prej dikujt tjetër. Pastaj Allah subhanahu teala thot: "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Vërtet ne kemi kriju njeriu në kabad. Pra, kjo leja që ka ardhur këtu laqad khalaqna insana, në gjuhën arabe po ashtu, pra vjen si përgjigje ndaj betimit. Allah subhanahu teala sfari po betohet ato betimet që përmendëm më lart, e pastaj po sjell edhe përgjigjen për çka është duke betuar, për çka është duke sjell këto betime. Edhe zakonisht kur vjen përgjigje betimet, atë në gjuhën arabe vjen kjo leja. Edhe kur vjen kjo leja pas betimit, atë kjo ashton edhe më shumë konfirmimin. Ashton edhe më shumë vërtetimin. Pastaj më saj na ka gjithashtu edhe kat. Që kjo ashton edhe gjithashtu edhe më shumë konfirmimin edhe vërtetimin. Prandaj fjala laqad khalaqnal insane, vërtet ne kemi krijuar njeriu, kjo është konfirmuar me tri gjëra. Pa para me betim që u përmend në fillim, pastaj me këtë lën edhe pastaj me këtë qad që ofton, me këtë pjesë se laqad khalaqnal insane. Po Allah gjithsesi po tregon se on e ka krijuar njeriu, po nuk ka kur fal dyshim se Allah subhanahu taala është ai i cili ka krijuar njeriu. Pa insan është emri i llojit, po i ka krijuar gjithë njerëz, se ti jam bita Ademit. Mirë po, në qka ka kriju njeriun? Thot fi kebet. Kjo kebet, pra kanë kriju njeriun në kebet. Edhe kësaj djetarë janë allon dy mendime. E para është istikame. Pra që Allah subhanahu taala ka kriju njeriun me ecë drejt. Pra në forën matë mirë, forën matë përsosë. Pra ecë mbi dy kom të tina. Kokën lartë edhe kom poshtë. Pra ka shtatin, trupin e ka drejt. Kose qërë thamë, kafshët e kanë të kundërtën. Po esin katër komë, kokën e kanë paralel me pjesën e prapën. Kurse bita Ademit jo, to në ata esin drejt, këtë rëndonë që vërtet Allah subhanahu taala ka ndëru njeriun shumë, ka këtë alonë si kur kasha me esë, katër komë, po e ka bo krijesë përsosën, to me esë dy komë dhe me esë drejt, po kokën lartë edhe komë poshtë. Pra në shotë Allah subhanahu taala surën tin, e ka të khalak në l'insane fi ahsanit të kuim, sa të vërtet ne kemi kriju njeriun në forën më të mirë, më të përsosën. Kurse mendimi i dytë është se fjala kebet këto është vështirësia. Allah subhanahu wa taala po tregon se e ka kriju njeriu që ai vazhdimisht do me arrit gjërat me vështirësi. Do të luftu me vështirësi me arrit gjërat këtë dunjë. Po në çështjet e dunjas njeriu gjithmonë ka më ballafaqu me vështirësi. Po në kërkim të rrezikut që shka qenë marrë me leru tokën, pasaj me mbjellë e kështu më radhë, do thotë
Sa i përket rrezikut, njeriu gjithmonë ka pas vështirësi. Mjetet e furnizimit, se të furnizon Allahu subhanahu wa taala, e ka bëu Allahu subhanahu wa taala njeriu që mu përbon ku ballafaxhu gjithmonë vështirësi. Po këbet është vështirësia ose ajo përballja ballafaçimi me vështirësinë në çështjet e dunjas. Pastaj njeriu gjithashtu e gjen vështirësi në kur e lufton shpirtin e tij, nesën e tij në bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe këto ka vështirësi të mëdha. Po kur don me luftu nesën e tij që më u largu me katë, u gjynove. Allah subhanahu wa taala ka sprovu njeriu që me pas një shpirt i cili është i prirur për të keqen. Po që vazhdimisht e nxit, e thirr me vot keq. Edhe gjon vështirësi të mëdha. Kur pallafaqohet edhe përballet me shpirtin e tij, edhe mundohet me ndalu pe me katë pe gjynove. Kjo vështirësi është shumë e madhe se sa vështirësia kërkimit të rrezikut. Edhe këto gjithë ne e dim, edhe përjetojnë, edhe do të jemi ballafaçuar. Po kur ne mundohemi që nefsën tonë me ndalu prej mëkateve prej gjinave, është më e vështirë për neve se sa vështirësi që i hasëm në kërkimin e rrezikut. Sidomos kur njeriu sprovohet me një ambient i cili është i devijuar, po pjesëtar të atij ose banor të atij vendi, shumica tyre janë jetojnë në devijim dhe në humbje, në dalalet. Edhe kënë mesin e ty në logaritës si garib, të mësi i huaj. Atëherë këto dhe ma shumë shtohet vështresia. Po kënë njëri o dënë me luftu vetën e ti dhe me konë si pas kudës cilën të thot është iknashën Allahu subhanahu wa ta'ala. Po gjemë vështresi, kur ka mardhanje, ka raporte me njerëz, dhe mundohet që me zbatu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. To ishen dy kuptime që djetarja me dhonë fjales këpet, ton, që Allah subhanahu wa taala ka kriju njeri në këpet. Dikush mundet me pyte dhe me thonë, a nuk është e mundshme që ajeti mi përfshi këto dy kuptime, ose dy interpretimet? Përgjigja është po. Po ndashtu duhet tjetë gjithmonë, e kemi përmanë edhe marët, kjo është parim në, kur komentohet Kurani, libri Allah subhanahu wa taala. Nëse një ajet i përmban dy kuptime, dy komentime, edhe ato nuk janë kontradiktore, se kundërshtojnë njëra tjetrën, atëherë duhet që Kurani ose ajo ajet duhet të interpretohet me dyjat. Ka se libri Allah subhanahu wa taala është gjithëpërfshirës, po përfshirë shumë kuptime. Nuk do të thonë që do të më kufizu vetëm një. Mirë, po nëse do të interpretimin e ajetit ose kur dietar të ka interpretuar, do ato janë të kundërta me njëra tjetrën, atëherë duhet më kthyer cila është më e saktë. Për shembull, Allah subhanahu wa taala surën Bakara, në ajetin 228 thotë: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Gratë e divorcuara presin 3 kuru. Tashi kjo fjale kuru është shumë si karbon. Djetarë tashë kanë mos pajtime qka është qëllimi. Qka janë qëto 3 faze ose 3 etapa në cilat do në prit gruja dërisa t'i lejohet mu martu me një ose do thot shputet krejt martesa dhe i lejohet mu martu me një burë tjetër. Disa nga thonë që qëllimi është gjako menstrual. Po do të mi prit 3 herë mi orë gjako menstrual edhe pastaj i lejohet mu martu. Kërse disa tjerë kanë thonë jo, kuru është pastrimi që vjen mas gjakut menstrual. Ta do të me prit 3 pastrime pastaj mu i leju martu. Këto e në dy interpretime të kundërta. Kjo që ne do të me shiku pastaj në argumente tjera shtes, cila për këtyre dy grupeve djetarëve ja kanë qëllu të vërtetës. Allah subhanahu wa taala po thotë se e ka kriju njeriu në kebet, edhe kjo i përfshin dy kuptime që i thonë. Po e ka kriju si krijesë për sosën, që e ecë me 7 drejt, e thonë me dy kontë e tina, edhe gjithashtu e ka kriju njeriu që vazhdimisht mu ballafaqu me vështirësi në çështjet e dunjas. Pasaj Allah thotë, e jahsebu an la yaqdiru alayhi ahad. A mos mendon njeriu që askush nuk ka forcë mbi të, s'ka pushtet mbi të, po njeriu kur kështë është në formë në atë fuqinë e tina, po në rininë e tina, kështu më radhë, mendon që asë kush nuk ka fuqi që me më poshtë ato, po asë kush nuk ka pushtën për të. Po njeri jo, kërë është në atë forësën e tina, të pështam në rininë, atë lullën e rinisë, të më atë ka arogansë, ka mburje, kre lartësi, e a thotë që asë kush nuk ka mundësi që me ka në bimu, me pas forësë në bimu, me pas pushtet në bimu. Unë vepraj që ka du. Qërë thotë Allah subhanët ala përshamë kërë folë kërë fisin e adi thotë fa emma adun fes tekberu fil ardi bi ghajri l'haqi wa kalu men eshedu minna kuwa. Sa i përket adi thotë ata kanë thonë që po kanë bua is tekberu fil ardi kanë tregu me një masi arrogasë në tokë
edhe kanë thonë kush është më i fortë se sani. Po kështu është njeriu, natyrën e tij, në cilën e ka kriju Allah subhanahu teala, është arrogant, do është mendje madh, krye lart në vetë kur është i fortë. Mirë po Allah subhanahu teala u ka kthy, dhe ka thonë awalam yarad anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Sa kanë komëshuar ata se Allah i cili ka kriju ata është më i fuqishëm se ata. Po Allah ka kriju ti, Allah ka dhënë forcën, Allah është më i fuqishëm se ti. Po kjo është ajeti në surën Fussilet, ajeti 15. Pra, njeriu kur është gëzon shëndet mirë, po kur është i ri, atë moshën e re, e shtu më rallë, mendon që askush nuk mundet, do nuk qëndron bëto, s'ka forës bëto, s'ka pushtet bëto. Sa që, do thot këto, nuk e mendon asë për Allah, në Zotën e tina. Po qëllimi është për ju besimtarit. Kërse zërë për këtë besimtarit, atër besimtarit është i bindu që Allah subhanët ala është bëto. Allah është më i fortë saj, më i fuqishëm saj. Allah subhanët ala është Po çdo gjë është e gjithë fuqishëm, prandaj i besimtari friksohet Allahu subhanahu teala. Edhe Allahu pasaj thot, jekulu, njeriu në këtë gjendje kur është. Po çu është në gjendjen e kur gëzon shëndet mirë ose kur ka pasuri, mirëqenie, jetë mirë, s'ka probleme. Çka thot? Ahlaktu malal lubada. Kam shmenzu pasurinë mllaje. Pasuri pa mos. Po kam shmenzu pasurinë plotësimin ose përmbushjen e epshave dhe dëshirave të mia. Kur është këtë gjendje, kështu njeriu llogarit vetë, ose askush nuk ka mundësi me kombimum, me pas pushtet me mua, unë është bëj çka duam, i pasurisë që e kam shpenzoj, edhe se vetë skurkon. Se kjo skurkon çka më bën pasurinë time. Mirpo Allah subhanahu teala thot, a yahsabu an lam yarahu ahad. A mos mendon ai që askush nuk po e shoh? Apo mos mendon njeriu që Allah subhanahu teala nuk është ka shoh se si ai po e shka përdejt pasurin e tina. Po e pasurin e tina atë ku nuk i bën dobi e tina. Po ke këto ajete që i ka sjell Allah subhanahu teala në kërcënim, janë frikësim, që njeri ju mos mundi i mendje madhë. Do njeri ju mos mundi i krye lartë i mburë, do thome pas mundi i madhë ndaj tjerëve, përshkak se ka fuqi trupore, apo ka fuqi pasuri, materiale. Ose Allah subhanahu teala është bëtë, Allah subhanahu teala është më i feqë shumë saj dhe shë, se qka po vepron kjo. Edhe vazhdojnë Allah, thot, e lem në gjallëhu a inejnë, o lisanë, o shëfetejnë, o hedejnë, o shëfetejnë. Thot, nuk ja kemi dhonë njëri o dy sy, edhe ja kemi dhonë një gjuhë edhe dy buzë. Edhe që dhe shto, thot, e kemi uzu të dy rukët. To e në tri mirësi që Allah subhanët ala po i përmenë këtu që ja ka dhonë njëri. E para është që Allah subhanët ala ka dhonë njëri o dy sy, për me cilë o njëri o shah. Shikon edhe shah, i shah gjërat. Pastaj njeriu atë që e shën me dy sy, ajo pastaj do t'i pasqyrohet dhe i vendosen në zemrën e tina. Prandaj nëse njeriu shikon me shikim haram, atëherë është mëkatar, edhe ai mëkat vendosen në zemrën e tina. A nëse shikon gjëra që afrojnë te Allahu subhanahu wa taala, atëherë ka me pas problem te Allahu subhanahu wa taala. Ka me pas problem te Allahu subhanahu wa taala. Nëse shikon gjëra që janë mubah, do të thotë asnjë nuk janë haram. Asë nuk janë gjëra në cilat kishë problem, atër njeriu asë nuk falenderohet për këto, asë nuk në shkohet. Por të riso, edhe kështë i kemë mubah, nuk është mjetë rrugë që dërgon të një gjëhen dalume, shërja të kishtë. Po, edhe pëse është mubah, nësa e dërgon të një gjëhe që është haram, që është ndalume, atër pra bëhet haram, edhe ti dhe thotë logaritër si mekatar për këtë gjëhe. Padaj, nëse dikush dhe shiron me ditë madhështinë, ose me ditë se sa e madhë është kjo mirësia Allah subhanahu teala, ata letë i mbyllë sytë për një moment edhe letë e dinë se sa e madhë është kjo mirësia Allah subhanahu teala që e ka dhënë pra që është shikim. Edhe letë e llogaritë ata që letë Allah subhanahu teala ka sprovu me vërbri. Pasaj Allah vazhdon thotë, o lisanë më shëfetejnë, gjithashtu thotë ja kemi dhënë një gjuhë edhe dy buzë. Pra ja kemi dhënë një gjuhë me cilën folë edhe buzë për me cilave ai e përmison ose fol mënyrën më të mirë fjalët e tina. Edhe kjo është mirësia e madhe pe Allahu subhanahu teala. Qase njeriu përmes gjuhës dhe buzëve e shpreh atë që e ka në jetën e tina. Sigurisht mos e kish pas këtë, ata njeriu si e shpreh. Qysh i kish treguar një gjë atë që po dëshiron, atë që e ka në zemrën e tina. Qysh e kishin ditë njerëz çka po don. Po është mirësia e madhe që nëse njeriu shpenzon në hajër, ka mbush problem të madh te Allahu subhanahu teala.
Do është njëri jo kështë pas mundësi me folë me shenja, mirë po kjo dhe thate kështë lodhë shumë ata dhe ata që e dhe gjënë. Shto që për mirësive të mlajët Allah s.w.t. është e ajë në kalonë të folën, pa në kalonë gjuhën, edhe në kalonë dy busë për mesilja në ne, pra artikulojnë në mënyrën më të mirë të folërit tonë, po të regonë e se shka për të shirojnë me thonë. Kjo është mirësi në imet për Allah s.w.t. Prandaj qyrësa të shrejnë zemine, Allah më shëroft për gjërat që dëshme që dërgojnë për fëshinë, Allah s.w.t. është edhe këto fjallë tona që i nëzirë, o cila për mes ajrit, o, që delë për i mëshkrive, pastaj edhe duke kalu në për venet saktume, që ka kryu Allah s.w.t. ajo bëhet shkronjë. Po në bëhet një shkronjë tjetër, nëse kalu në për një ven tjetër, bëhet një shkronjë tjetër, apse edhe është një njëti ajrë. Mirë po Allah subhanahu teala ka bërë për shembull nëse kalon në për fytë edhe janë ato peza për meselave do të formohen zani kështu më radh që janë shumë precize të vendosur atë e pastaj pi aty në kalon në për gjuhë e për vendet caktuar dhe ai shkruajnë nëse kalon në për buzat dhe ndeni shkruan tjetër e kështu më radh vërtet thotë kjo është do vani gjë që dëshmë që tregon për kosën edhe fuqinë e Allah subhanahu teala folur pra është vërtet një që tregon se sa e madhe është forca fuqia e Allahut subhanahu wa taala dhe dihet do thonë gjuhën arabe çon me kharijul khuruf vend nxjerrjet ose ndalje të shkronjave çdo shkronjë ka vendin saktum prej kunde ata që mësojnë për shembull Kur'an tani hoje din këto pastaj për kjo shkronjë del prej këtu kjo shkronjë del prej këtu kjo shkronjë del bi kombinimin mes gjuhës së dhëmbëve për shembull ose kështu më radh mes gjuhës së dhëmbëve çdo shkronjë ka vendin e vet mirë po do thotë ajri i për cilës formohen ato është i njëjtë. Që që i delë për i mushkrive. Kjo vërtet është, të thëtë të shkatë që të regon për fuqinë Allah, subhanë të lësa e madhe, sa plotë, sa përsosën është fuqia ti. Edhe vazhdojnë Allah dhëtë, vahe dejna hun në gjidejnë, edhe kemi uzu një rion drejt dy rrugve. Disa djetarë të thonë që limi është se Allah ka uzu një rion në rrugën e hajrit edhe në rrugën e sherrit. Pra që limi me uzimin është që ja ka tregu, ja ka sheru. Cëna është rruga e hajrit, cëla është rruga e keqe, cëla është rruga e mirë, rruga e drejtë, udha e drejtë që duhet me ndjek, dhe cëla është udha e shtrante, devijumet që të largon për Allahut subhanahu teala. Këtojnë dy rrugë. Kërse disa djetarë ka thonë në gjëdejnë, janë dy gjindë e nanës, kur njëri jo pro, kur të lindë, me njëherë do thotë Allah subhanahu teala e uzan, që me marë qumësht një prej gjive të nanës tina. Gësë arabisht në gjëdanë, quhet vendi ngritur. Prandaj thotë ta djetarët në thonë që gjindë janë më ngritur se sot trupi. Prandaj Allah subhanahu teala, foshën e cilë është e pasa lindur, e o zënë që pa, nuk mërë kur farë dije, kur farë informate. Të thotë për nuk mësën ai që me ditë ku duhet me thizë gjindën. Mirë pa Allah subhanahu teala është ai cilë e o zënë. Pa momentin që edhe njeriu, pa, në foshën e si të linë, me njëherë edhe në këse ku duhet me marë edhe mu shi. Pra kërkan gjindën e në anëstin. Pra Allah subhanahu teala është e kam sunë. Allah subhanahu wa taala është e ka sqaru dhe e ka uzu njerin këtë gjë. Edhe kjo do thotë është mirësi për Allahut subhanahu wa taala që Allahu pra kujdeset për njerin, kujdeset edhe më herët. Kur është në barkun e Nastina, mirë po edhe momentin kur del kur është, do thonë nuk din asgjë, Allah subhanahu wa taala po uzon se si me marr do thotë ushimin e tina. Derisa është në barkun e nanës ushjet për ikthizës, që dim gjithë. Po nuk ka mundësi që njeriu mos i në tjetër. Allah subhanahu teala ka bërë, kjo të regon se si Allah kujdeset për ty si njëri. Po të ka kriju edhe është kujdes për ty, të ti ka kriju rëthanet që ti do thot me egzistum. Edhe në momentin kër dhe prej varë për nare zë më thonë ti, me njëherë e din se ku do të më ushqim. Allah subhanahu teala të ka uzum. Pasaj vazhdojnë ajetet, bëjmë po, inshallah për sante po vazhdojnë me kash, po mjaftojnë me kash, Allahu alem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.